Përshëndetje, mirë se erdha dhe mirë shtuat një muaj sa më të mbar dhe nëse vjen për herë të parë në kanalin tim dhe nuk jë abonuar akoma, të lutem kliko tek butoni subscribe, abonou, më ndihmon vërtet shumë që të vazhdoj të përgatis këto video për ty. Të, të falenderoj nga zemra, e vlerësoj pamas dashurinë dhe suportin tënd. Dhe tani le të fillojmë me parashikimin e muajit dhjetor për shenjën e Gafores, që besohet shenja jote ose një personi që ti ke shumë për zemër. Dhe java e parë do të gjej të fokusuar të gëzidhja një konflikti, të gëzidhja një problemi që ka ko që ka ndodhur, ka ko që të shqetson të bezdis, dhe her pas her e përpjekur që të zgjidhësh, ke je përpjekur të komunikosh, je shgënyër disa herë nga kjo situat, nga, nga një personës, nga disa persona specifik, dhe shikoj ke bërë përpjekin nga ana jota, edhe më përpara për të zgjidhur, por konflikti ka arritur nga të pikë, Gjithka mund të këtë ndodhur qof në nëntor Ose edhe më për para Sa që thua të vërtet duhet marë Një vendim Një vendim për gjithka drastike Pra për të bërë një ndryshim drastik Në jetën të nda Dhe jo më kote edhe në simbolikën e varkës Shikojmë nga letra Nuk e disa mund të shikojmë E thot Vita Nova Ose fillimin një jete të re, pra doni të bëni këtë ndryshim. Ky ndryshim mund të jetë me një rrugë, për disa persona të largoheni nga situata, mund të jetë një ndryshim me të ndryshoni banesën, të ndryshoni vendin, edhe qytetin, ndoshta ku jetoni ose në vija të përgjithshme jeni të pakënaqur me ambientin me ekonomin me kërkesa nga me me shtetin me çfarë ndodh rreth rrotull ju është me shoqërinë ju duket sikur s'keni mundësi mjaftueshëm dhe fokusi do të jetë për të bërë një ndryshim, një transformim në jetën tuaj. Për uh, disa persona të shenjës së gafores, ndryshimi mund të jetë qoftë në një marrëdhënie në çift, në lidhje ku konfliktet kanë qenë aq të forta, Debatet, është shton fjale e fundit, është ka pasur shumë tensione, sa mund të doni të shkputeni, dhe sa mund të shkputen si si familje, sidomos nëse banoni me familjen e, e partnerit ose të të uaj do doni të jetoni më vete, ose do do doni që ju vetë të ndryshoni të merrni këtë këtë si vendim të largoni të shkputeni nga mardhënja. Dhe e, ju thash që kjo është diçka që ka ndodhë për një kote gjatë, nuk është një debat që njësë për hertë parë në këtë periuth, kjo e keni përjetuar për gogja, për një kote gogja të gjatë, nështë ta mund ketë një vit që ndodhë dhe sa muaj, po në javën e parë, thoni unë duhet a zhjith pa tjetër, si nuk e duroj do të më këtë situatë, këtë negativitet, këtë toksicitet, ku edhe gjëja më e vogël mund të shpërthej në një, në një debat. Dhe gjashta më të që ju Ajo që farë ju do një është vetëm qëtësi, vetëm harmoni, vetëm të keni mundësi që ta jetoni jetën pa probleme, pa zënka, pa konflikte, ta jetoni me dashuri, me harmoni, me mirë kuptim me njëri tjetrin. Dhe në këtë ambient i keni konsumuar të gjitha gjërat, do të thonë ju vetë si si gafore ke dhënë maksimumin, ke bër përpjekjet nga më të ndryshmet për të parë se si mund të zgjidhet kjo si si çështje dhe prap nuk është zgjidhur, prap nuk është gjetur mirë kuptimi dhe tani e vetmja zgjidhje, e vetmja rrugë do të ishte të shkëputesh e të largohesh e të, të kërkonë diçka më të mirë për veten, për fëmijët tuaj, veçanërisht nëse keni nëse keni fëmi që ata mos ta përjetojnë të njëtën gjëndje stresi dhe akte që ju vetë po përjetojnë nëse që ju vetë keni kaluar. Dhe në javën e dytë kemi energji në transformimit, energjia e kullës. Kjo është ditë shka, kjo në gjarje që po ndodhë për ata persona që i gjenë vetën të kyletzim. Do t'ju thoi a shikoni dhe shenjën e shëndente nëse e keni gafore, mund t'a gjeni akoma më shumë vetën. Uh, java dytë më të regon që është, është ditë e shkruar, është një event që duhet të ndofte, është një event madhor, është një nga ato momentet jetë në jetën tuaj ku e mba një mëndët edhe me kalimin e viteve, thua nga i ndryshim ose nga i vendim që mora në atë moment gjithë shka tjetër ndryshoj, gjithë shka tjetër u këthyë, dhe thë mos të kisha bërë të transformim, në atë moment i jetës time në javën e parë të dhjetorit, gjërat e tjera që do vinë më vonë nuk do të kishin mundësi të ndodhnin. Dhe uh, do të vi e papritur, jo e papritur në kuptimin që e keni e keni ndjer brenda jush, por prapë si do është të dalësh nga kjo zona e e konfortit ka që shumë të dalësh, sa që do ndjeni në momentet saktuara, do ndjeni do, do keni paka të frikën, si do shkojnë gjërat, të më pret në të arthme, njeni të pasigurët, um, keni dashur, keni ditur që gjërat nuk kanë funksionuar për një, për një kogë gjatë gjatë, po një gjë është e vogël do të ndodhë, diçka do, do të thyet, diçka do të kthehet, sa që do t'ju bëjë, okej, okay, kaq nuk duroj dot më tani do do e marr si vendim sepse këtu në fazën e parë jeni akoma në fazë plani në fazë mendimi, në më thënë, e th mendoni, thoni, duhet lërgohem, duhet të ndryshoj, duhet të marrë situatën vetë në kontrol, sa zhë nuk po shkon ashtu si që duhet, por jeni s'keni bërë akoma as një veprim, s'keni marrë akoma as një iniciativë, është thjesht ideja që ka, ka lindur, është ajo, E shkëndia e, e parë, kurse java e dytë do të bëjë do të jetë një lloj konfirmimi në fakt nga nga universi, nga ëngjëjt tuaj mbrojtës, çfarë do emri ti vëm, nga Zoti, që do t'ju thotë dëgjose ky vendim që ti po ke marr ose që po mendon, është i duhur sepse kjo strukturë duhet të largohesh sepse kjo strukturë që ke Në jetën të ndë, momentalisht nuk funksionon, nuk është ndërtuar në një bas të shëndechme, është si të të ndodhi që të bje një, letë themi, në mënyrë figurative, po e thëmë këtë kuptohet, që të bjeri një rufe ose të bjeri një tërmet dhe çka që ti duhet të largohesh me njerë nga shpia, thonë nuk mundam më, dhe, duhet tiki, nuk ka nuk me ndonë për e zgjit jetë, vetëm thua duat t'je mirë, vetë, duat t'lergohem. Kjo do t'ndodhe, do jetë ditë shka, mund t'jetë një debat, mund t'jetë një përplasje, mund t'jetë një, një, një konflikt, mund t'jetë një, një situatë papritur që ju bën që të t'a mërni iniciativen. Jo më thjesht t'a mendoni, por të mërni ato hapat e nevojshëm që të dilni nga kjo situatë, dhe të transformoni jetën t'uaj. Por është një eksperiencë jetësore, gërgja e fort, sëpse kemi të bëjmë me energjinë e akrepit me energjinë e Plutos këtu dhe aty ku kemi Pluto në hartën e lindjes janë ato faza ku transformohet jeta jon, transformohet në forma që ne e mendonim është një një situatë gati gati jeta vdekja do arrim ta kalojmë apo jo, po që do t'ju bëj shumë më të fortë, që do t'ju bëj që të fitoni shumë më tepër eksperiencë dhe të njihni shumë më mirë veten. Okej, okay? diçka e rëndësishme do ndodh në në këtë javë kurse në javën e tretë me lajmëtarin e me lajmëtarin e shkopinve shikoj që do të jetë një Një javë pozitive, mund të merë një disa të mira, do tjetë si kur, oke, okay, ndonë kjo gjë, u mërzitët, por dhe gjë, se me një herë, do të vija i bekimi, ose do të vij një lajmi mirë që ti nuk e, nuk e kemë nduar, ndorësa që do ndodhi dhe ka i shpete, dhe do thua shu, au, wow, do tjetë një, një loj, akoma më te për konfirmimi, ose që nga nga shpirtërore që ju ju bëj të ndiheni që po keni marrë vendimin e duhur sepse ja, mirëherë ndodhi diçka e mirë, basi u çliruat nga ky negativitet, mirëherë ndodhi diçka e mirë, diçka pozitive. Dhe ju shoh entuziast, ju shoh mjaft optimist, ju shoh që ndiheni mirë me veten tuaj, ndiheni, ndiheni plot, keni plot ide të reja, thoni tani dua të bëj këtë, dua të bëj atë, do të jetë një kohë shumë shumë e mirë edhe për të nisur diçka, qoftë për të kërkuar për një punë të re, qoftë për të parë për mundësi të reja, ndoshta edhe për të marrë me një aspekt të tuaja krijuese, nëse keni diçka, një talent, diçka që keni dashur, keni menduar më përpara që ta filloni, po flasim një biznes apo diçka të re do të jetë momenti i duhur sepse jeni të mbushur me optimizëm, jeni të mbushur me energji, nuk ka më negativitet rreth rrotull jush që t'ju ndrydhë, që t'ju presi, që t'ju kufizojë po kaloni nga shpatat të këshkopin, që është një energji komplet e kunder, nga shpatat ku shpesh ato idet, opinionet tue janë blokuar, janë preri, nuk ju kanë lënë mundësi që të ngrini zërin, tjeni jeni vetvetja, të tregoni kapacitetin tuaj tek tek zjarri edhe tek pasioni, tek ai zjarri jetësor, tek të shijuarit të jetës, tek të marrit vendimeve, edhe keni atë entuziazmin e fillimit si fëmijët kur e duan diçka që janë entuziastë, janë të lumtur edhe me zi presin, edhe kanë atë gëzimin, edhe deri diku është është shoh edhe një marrje përsipër të një risku, të marrësh risk për si për të provosh veten, të provosh limitet e tua, edhe të ecësh me atë idenë që po, gjithë shka do bët, ajo që unë dua do bët, do realizohet. Dhe jo më kotë, dy javët e fundit kemi energjine nga lajmëtari i shkopimve, kalëm të kënergjia e magjistarit. Energjia e magjistarit është një energji shumë, shumë e fuqishme, gafore, për të realizuar për të manifestuar ëndrat e tua. Magjistari do të thotë kur ti vetë je në qetësi vetën tënde, i ke gjërat e qarta se çfarë do, dhe përdor të gjitha elementet brenda teje, qoftë anën praktike, qoftë anën tënde emocionale, atë dëshira të ëndra të tua, qoftë pjesën e mendimeve, pjesën intelektuale, qoftë edhe atë pasionin, atë ambicien që shumë e rëndësishme ta kemi për ti për të luftuar, për ta vazhduar luftën, i përdor të gjitha bashk dhe je në vit të drejtë me me universin dhe ato shumë shpejt do të shikosh që gjëra do të fillojnë të punojnë për ty në favorin tënd. Sepse ke një aftësi manifestuese shumë të fortë dhe mundësitë për para te janë të panumërt. Letra e mangëstarit më tregon edhe që do dalësh jashtë pritshmërive, edhe edhe ti vet. Do duket sikur gjërat kanë qenë të bllokuara për një kohë të gjatë, energjia ka qenë e bllokuar nuk e pasur mundësi e, kaluar nga një konflikt në një konflikt në një konflikt, të një me mbyllin e këti cikli në jetën të ndë, me, një, me këtë transformim, do të vinë shumë gjërat të tjera, shumë bekime, shumë mundësi, shumë mundësi ndoshta që edhe sot ti nuk arin ti, ti fantazosh ose ti mendosh, sepse edhe fantazi tona, edhe imaginata tona, edhe ëndra tona bazohen në realitetin ton momental në bazë 5 vjetër shjeta juaj mund tjetë komplet në dryshe nga ajo që është sot dhe ëndra do tjenë komplet në dryshe në, në 5 vite nga ato që mund të jenë në këtë moment. Pra vetëm tregoje vetën, hape vetën, ndaj mundësive që të vinë për para. Mos e bloko energjinë, mos e bloko vetën të ndë, mos i bloko bekimet e ndryshme që mund të të vinë që unë së bëj këtë, nuk flasë me këtë, ose të kufizohë që unë jam me zotjo, ose zonja të bëj këtë, tregohu sh, tregohu mund i hapur edhe shikoj gjithë shka gjithë opcionet rreth rotu të sepse ndra të ashtë ndra që mund të kesh sot mund të tje shumë të ndryshme nga to që mund të kesh në të arthme sepse letra e magjistarit më tregon po ta flasim në mënyrë të drejtë për drejtë që gjëra gati gati magji do ndodhi në jetën tënde do transformohet në një formë që nuk e kisha menduar më përpara dhe nga orakulli, nga orakulli i dragojve mesazhi është destinim. Pra kjo është pjesë e fatit tënd. Je më në fund po futesh në në atë drejtimin e duhur, në drejtimin e fatit tënd. Jo më kot kemi edhe dragojën e fatit që më thon, më tregon që Të gjitha këto gjëra po ndodhin sepse janë të shkruara për të ndodhur. Edhe ti veti ke kuptuar në mendjen tënde e ke atë sigurinë që ky ndryshim duhet të vijë dhe e vetmja gjë që mund të bësh tani është të fluturosh, të fluturosh në lartësi të reja, të fluturosh në në një drejtim komplet tjetër. Pra është gjithçka e shkruar, gjithçka pjesë e fatit tënd. Kurse nga orakulli i astrologjisë mesazhi është descendant dhe descendant është e kundërta e ascendentes. Ascendentja është um, tregon cili cila shenjë ka qenë në skajin më lindor të qiellit kur ne kemi lindur. Shenja ascendente dhe tregon ndikon tek paraqitja jone jashtme, ndikon tek mënyra se si ne e shohim botën për herë të parë ose kur marrim një iniciativë të re, ndikon tek mënyra se si ashëndenti apo flasë gjithmonë ndikon të këmënyre se si të tjerët na shikojnë ne ndikon gjithashtu të këtë lindja jonë edhe të këtë momenti të këtë faza e pare lindjes kurse descendant në crown tjetër është, është komplet e kundur tha lidhet me mardhënjet e ngushta në jetën tonë lidhet me martesën lidhet me edhe mardhënjet e dëshuris që janë të gjata mund mos jenë të martuar personat me letra apo në qëse kanë një kote gjatë me njëri tjetërin, kanë pesë, 6, 10 vjet bashk janë marrëdhënie të rëndësishme pra përfshihen tek descendant familja e e partnerit ose partneres përfshihet tek descendant shoqëritë ngushta që kanë një domethënie të fortë për ne përfshihen tek descendant dhe në këtë rast kjo më tregon pra edhe thot invitation ose ftesa duhet të shikoni edhe vetë që këto persona që ftoni në jetën tuaj Ok, këto njerëz që vijnë, sepse ashendentja jeni ju vet, descendent është njerëz që lejoni që të vinë jetë në jetën tuaj. Këto njerëz që lejoni të vinë jetë në jetën tuaj, çfarë personash janë, çfarë karakteristika kanë? Me transformimin duhet të vinë edhe disa mësime, në qofë se keni pasur të njëtat eksperienca her pas here me njërës që kanë qenë problematik, me njërës që mund të kanë pasur shqecime, të caktuara ose adiksionet caktuara ose kanë kanë pasur pak a shumë të njëjtat karakteristika, atëherë duhet filloni ta kërkoni disi tek vetja, domethënë po un, kush jam un, çfarë k po lejoj të vinë në jetën time. Të ta mëndoni pak në këtë në këtë aspekt. Pse po afroj un këtë njëtin të njëjtat persona, të njëjtë të njëjtë njerëz, në mënyrë që të punoni pak me veten që në të ardhmen mos keni të njëjtat probleme, mos keni të mos afroheni të njëjtët njerëz përsëri në në jetën tuaj. Por kjo si si situat ka të bëjë me marrëdhëniet e ngushta? Mund të jetë marrëdhënie dashurie, martesë, thash me persona të familjes, partnerit është një marrëdhënie goxha e ngushtë që duhet analizuar në mënyrë që në të ardhmen mos të përsëritet përsëri e njëjta situatë, e njëjta gjë. Dhe do t'ju thoya nëse doni të shikoni edhe për personat që janë të martuar, nëse doni të shikoni se si do tjenë të jenë marrëdhëniet tuaja të dashurisë, të romancës, mirë është që të shihni në hartën tuaj të lindjes çfarë keni në descendant, çfarë planetë keni në descendant. Nëse keni planetë siç është Saturni, Saturni, Plutoja, Urani, këto janë planete që sjellin vështirësi, mund, darje, mund sjelin, të sjellin ndarje, mund të sjellin disa raste tregojnë divorc, varësi të planetave si janë të vendosura në çfarë shenje. Megjithatë, kush është i interesuar për leximin e hartës së lindjes, unë e ofroj si website në e ofroj si shërbim në websajtin tim, është një video goxha gja e gjatë. 25 minuta deri në 1 orë ku diskutojmë të gjitha planetet me detaj. Dhe në që se jeni të interesuar, rezervimin mund të abëni në www.goldentruththerapy.com Dhe mësajsh i fundit nga orakulli i gjelbër është happiness, lumë të ri, dhe vetëm lumë ky është fokus i juaj, dhe shikonis sa interesantë është, kemi 15, 1 plus 5, 6 dhe që të kletra e parë kishim energjin e gjashtës. Pra, gjashta lidhet me afërditën, lidhet me dëshurin, lidhet me harmonin, lidhet me mirësin, lidhet me atë të shiuarit, të luksit, të bukurisë e jetës. Dhe kjo është ajo që ju do të doni, kjo është ajo që farë është rëndësishme për ju në këto momente. Dhe kjo si lule, është një lule që përdoret uh, për të festuar lumëturin, për të festuar gëzimen, në periudha ku ne kemi festuar, festa për qoftë për ditëlindje, qoftë për martesa ose pra në moment e gëzimi për dore të rekomandohet si, si lule. Dhe mesajë është i tilë, mesajë është transformim, mesajë është lumë kur ti i vendosë prioritet vetës lumë të rrinë të thua unë nuk do të lejoj më që lumë ime të jetë në dorën e dikujt tjetër, po do të do ta marr forcën dhe lumturinë time do ta marr në dorën time nuk do pres nga personi nga partneri, nga partnerja, nga familja e partnerit ose, ose e partnerës ose persona të tjerë ose shoqëria njerëz të afër, un do ta zgjidh, do ta bëj vet lumturinë time prioritet dhe vendimet që do të marr do jen në të jenë në bazë të dashurisë, në bazë të qetësisë shpirtërore, në bazë të marrëdhënieve harmonike. Nëse shikoni që keni shpesh debate, un kështu, ti kështu, unë mendoj kështu, ti ashtu, lëre mos diskuto fare, shumë bie kohë. Domethënë thuaj, jo, kjo nuk Do, do, arri puna, duhet a shikosh edhe vetë, kesh të ndërgjërsimin që të thua shoke, okay, kjo situatë do arri në konflikt, më mjë po e stopoj pa arritur dhe rejtë e konflikti, po e stopoj që në fillim. Kur personi tjetër nuk e kupton, nuk e shikon situatën, lëviz vazhdo ec në një ec në një drejtim tjetër, kërkoje tek vetja lumturinë, do të, kvetja, lum të më thënë ti nuk ke nuk e kontrollon dot tjetrin, ose po se qëfar thot tjetëri nuk e stopon në dot, po mund të stoposh është vetën të ndë dhe mund të largohës, edhe ky është, ky është mesajë që shumë i rëndësishëm gjatë muajt dhjetor, po duket një moment transformuas, kuptohet jo të gjithë gafore fore do a gjenë veten të gjenë vetën të kylletzim, por e ndje shumë fort për ata persona që e gjenë vetën. Okej, okay, uroj që të kem, të kemë, të të këtë pëllqyër kylletzim. E të t'kem dimuar, të lutem shpëndaje edhe me miqët të tjerë, nëse nëse të pëlqeu dhe i gjete veten. Faleminderit shumë që më ndoqe dhe bashkë të shihemi në video të radhës. Njërë pavëshim.